besese kam qenë një qartë në gjitha qëndrimet e mija prekosh, që shteti shqiptar do të përmbahet detyrimeve tij ndaj gjithë shtetasë, të cilët të dëshirojnë të kthehen në vendin e tyre. Kemi patur disa vështirësi në të drejtim. Qeveria ka marrë disa masa, por besoj se duhet të marrë edhe më shumë për të plotësuar kushtet sa më të pranueshme për garantuar karantinimin e tyre në gjitha mjediset që do të vlerësohet më e mundshme. Kjo në varësi edhe të rrethanave geografike apo fizike, se nga ata vinë apo paraqiten në kufirin nga hynë për në Republikën e Shqipërisë. Të drejtim duhet bërë edhe më shumë, edhe shpresojmë ditët që vinë të merren në masa më të plota. Nuk mund të them se ku duhet të vendosem, ajo që mund t'ju them është që kushtet që unë i kam verifikuar vetë në kavalishensën e Ministrisë Mbrojtjes janë optimale, por se kush do të trajtohet atje, kjo është një vendim që i takon autoriteteve të shëndetësisë në mënyrë të veçantë. Përsa i takon çështjes ditëve të fundit dhe të lajmeve shqetësuese që kanë ardhur kryesisht nga Kruja apo dhe nga Kurbini, është me mjaft rëndësi të respektohen kudo distancat sociale dhe të ketë kudo standarde të detyrueshme nga institucionet e shëndetit publik për çdo lloj aktiviteti. Çdo lloj nëmlefsimi do të ishte me kostot jashtëzakonshme, pasi këto sakrifica që janë bërë për javë të tëra mund të shkojnë në dëm, dhe kjo do të jetë një kosto shumë e shtuar dhe financiare dhe ekonomike, po edhe psikologjike për të gjithë qytetarët. Kështu që duhet përqendrim më i madh në këtë drejtim për të parandaluar krijimin apo shpërthimin e vatrave të reja në mënyrë të paparashikuar. Lidhur me çështjen e konventës, kjo është një praktikë që njihet edhe nga vetë Këshilli i Evropës në raste të caktuara, kur për një arsye madhore një vend antar ndërmerr kufizime të imponuara. Por sigurisht që besoj se edhe Këshilli i Evropës edhe Komisioni i Venecias e kanë bërë të qartë se nuk duhet kursesi abuzuar me situatat tila për të dëmtuar parimet kushtetuse, për të cënuar të drejtat kushtetuse, dhe prandaj unë çmoj shumë të domosdoshëm rritjen e transparencës dhe të frymës pashpunuese.